Mi mbrëma të dashur bashkëdhetar shqiptar, të më falni për dije që nuk ishe, do më thënë, në orë 6. Pra, nga punët e shumta që kemi për çështjen e kombit shqiptar, po ashtu dhe për çështjen e Evropës, që ndodhi një diçka e hidhur. Të dashur shqiptar, ne po dalim gjithmonë në orë 6. Shqiptarët e kanë mendjen për qeveri teknike dhe për me president. Unë nuk kam thënë gjithmonë dashur bashkëdhetar shqiptar. A i shihni këtë foto? Ambasadori i Evropës. Ik një dhe vjen tjetri. Ik një hajdut, vjen dhe një hajdut akoma më i madh. Të dashur shqiptar, ka vajtur në KQZ për të shëguar gjoja zgjedhjet, për të bërë pazar. A i shihni atë të KQZ-s, hajduti më i madh që ka patur histori e Shqipërisë, mashtrues, shëgoi në fytyrë si rri me kokë ulur. E shihni vetë bashkëdhetar shqiptar, si rri, sepse ka vjedhur shumë, ka bërë të merre, duhet të ishte 4 vjet më parë, Celibashi. Zotnia ka erdhur dhe vajti për të thënë që nuk ka zgjedhje, po doli në publik dhe filloi mashtrimin e tij, si e kanë zakon mashtruesët që vinë nga Evropa. Evropianët, sidomos Franca, Brukseli, bëjnë mashtrime të mëdha kundra shqiptarëve. Neve vetëm 2 miq kemi në Evropë, të dashur bashkëdhetar, që është gjaku jon, Gjermanët dhe Austria. Pra, këta zotënin të vinë, bëjnë pazar me fatin e shqiptarëve, por jo me, sa jemi në gjallë. Pra, gjithë këta që vinë nga Evropa, vinë të shgojnë ndonjë vilë, të shgojnë ndonjë diçka që të vjedhëm shqiptarëve. Pra, ky zotnia ishte dhe doli përsëri dhe gazetarët e pyetën shumë si duket me këto zgjedhje që janë, a keni ndonjë denancim? A i tha jo. Pra gënjeu që në fillim, por nuk është denancimi më i madh dhe vjedhja më madhe që po flitet to ditë për $6 milion, atë duhet ta thoshe të parën. Me rregull ndërkombëtar, pavarësisht se s'ka zgjedhje, që të flitet për $6 milion të vjedhura, të dashur bashkëdhetar shqiptar, po a shpjegoj shumë mirë. Ato 6 milion që janë të dukura, nuk janë para të zotnin që erdhi më para që ikur si në një zagar, duke ikur nga Shqipëria e duke marrë parat. A i ka marrë mbi $10 milion një herëshe. Zotnia, mund në nxjerrni, i lutem, e shihni. Ky zotnia ku erdhi në Shqipëri dhe ka marrë kesh para me valigje plot dhe ka dalë nga Kanadaja. Ky zotnia që shihni ju këtu. Dhe nga Kanadaja janë transferuar parat në Amerikë, ndërmjet tokës. Pra, ky zotnia fliste përpara, berishte para popullit shqiptar. Dhe tha, Partia e Amerikës, Amerika ka 2 parti, Partia Demokrate dhe Partia Republikane. E bëri Partinë Demokrate të Amerikës Parti Komuniste. E barazovi me Partinë e Shqipërisë, Partinë Socialiste që ka qenë që në kohën e Enverit, Partia Bolshevike. Dashur shqiptar, Amerika ka 2 parti, një demokrate dhe një republikane. Janë të dyja, punojnë për kombin dhe kur është rasti, bashkojnë të dyja, janë të njëjtë. Ky zotnia është një mashtrues. Pa pik turpi para një jave, me kamera të zezë, që i thoni ju këtu, foli kundra shqiptarëve. I bëri shqiptarët më të ulët. I mori parat. Dhe thot Berisha që është këtu në Shqipëri. A i s'është në Shqipëri. A i vete bën në Kanada, në Partitë Komuniste. A i është një komunist i thekur.
Pra, a i shini, zotni, fotografin, 4 persona, Fatmir Mediu, Basha dhe zotnia tjetër. Nuk më kujtojt emri ti. Pra, në mes është Rudi. Rudi Giuliani, ish kryetari i New Yorkut, kryetari i bashkisë, prokurori i përgjithshëm i New Yorkut, kryetar për shumë vite. E dërgovi presidenti Amerikës në atë kohë me 2018, më falni. Ky që është sot president në Amerikë. E dërgovi Giulianin me një foto $2 milion. I mori kesh. Në atë kohë, unë e kam diktuar dhe kam bërë telefon sekretares së tij në New York. Dhe i kam thënë Giuliani të mos i marrë ato para se është në shikim. I pëlqen, i mori, dhe sot s'është me ai Giuliani që ishte i mi njohur në Amerikë. Ka vajtur në përgjykje, nuk kam të drejtë për jurist, pra vranë gërmin. Dashur bashkëdhetar shqiptar. A i shikoni fotografin, të njëjtën ditë Rudi Giuliani bëri intervist në televizorin Klani. Në këtë televizor, që është i Klanit, edhe emri ka Klani, i spionazhit francez. Giuliani fliste me qef e me dëshirë. Më ka dërguar presidenti i Amerikës të vi këtu sepse është me ju, që si ishte e vërtet. A erdhi për të vjedhur, vajti bëri intervistë, ishte përgatitur dhe intervista për të bërë bashkë me hajdutin e Shqipërisë, a zotnia Qeshini, që ka shëtitur prej 200 shtete, si që thot ai, nuk e them unë, ai e ka thënë. Pra, ai zotnia që më 2 orë dhe ka një avresh që del në për televizorit dhe bën politikën anti-amerikane. Pra, ashtu si vojti Giuliani në Amerikë, ashtu do voj edhe ky shumë shpejt. Të dashur shqiptar, në Amerikë ka një ligj, ka një rregull. Po flitet me çdo televizor, me çdo gazetë këtu në Evropë, edhe në Amerikë. Rregulli i Amerikës, dashur bashkëdhetar shqiptar, çdo njeri i jep para kur votojnë kongresmenët, senatorët apo president në Amerikë. Jep një ndihmë. Kurse një që jeton në Amerikë nuk ka drejt të japë ndihmë jashtë tokës së Amerikës, jashtë oqeanit. Pra, mua vjen shumë keq për zotnin që po e ngatrojnë dhe po e zenë për ditë në gojë, ai ka familje, ka vajzën, ka djalin, ka ardhur, ka kohën në Amerikë, punon edhe ai natë ditë si gjithë tjerë, është në pension, por nuk ka para. Bangeti, po të bjeri, si që i themi në Shqipëri, është vetëm 1000 bie brenda. Po zien punë e tia. Në Amerikë është një rregull dashur shqiptar. Nëse mashtron, nëse gënjen, parat ku jeti ai që të paguaj 750.000 për para, depozit, dhe $200.000 çdo muaj. Dashur shqiptar, parat kanë erdhur nga Shqipëria. Spaku, e di fare mirë këtu, duhet ta thresë urgjent Fatmir Mediu. Sa herë ka shkuar në Amerikë me pasaportë diplomate, që ai s'duhet kishte pasaportë diplomate, u i çovi parat, si i ka çuar, si e thriti dhe këtë që erdhi mori para Debrisha për së dyti, Laçevitin, fytyrën indiane. Parat të dashur bashkëdhetar shqiptar nuk janë nga Amerika, janë nga Shqipëria, janë nga toka e shqiponjeve, që ju punoni natë ditë. Të dashur shqiptar, do përfundoj shumë keq.
pavarësisht. Berisha, si thash më përpara, dosja e tij ishte mjaft e madhe. Po thuaj, një kamion të mbushur me dosjen e tij. Por këtë radhë është një dosje që ai s'do lot kurrë. Dosje që kërkonte, të provokonte dhe të bënte shtëpinë e bardhë. I gjoja shtëpi e bardhë ka lidhje me partinë e Berishës, që s'është e vërtetë. Të dashur shqiptar, jeni të bindur e flas me kompetenca, kur bëhen non grada, nuk i bën presidenti i Amerikës, as Kongresit, as ministri i jashtëm. I bin të tjerë njerëz që e duan kombin amerikan, që e ruajnë me shekuj, e do të ruajnë me shekujt e ardhshme. Nuk i qet kurrë non grada. Ajo nuk është non grada se çka bërë në Shqipëri. Është non grada, i biri ti ka qenë në gjyq në Amerikë, ka humbur gjyqin, duhet ta paguajë gjyqin që ka bërë në Amerikë. Pra, janë shumë gjëra. Mua vjen shumë keq përsëri me një shqiptar që e njoh mirë me Berishën. Vete qytet me qytet, i marrën me makina dhe i shpjen, pash edhe në Borrell, i po i shoh kudo, vete, i marrën me makina dhe flamurët blu. Ata flamur janë flamur grek, ngjyra blu. Se në Kosovë ka një trubull këto ditë, se u kam thënë hiqin flamur, se flamuri është me ngjyrë greke. Berish, largohu nga këto gjëra. Largohu se po ngatron dhe fëmijët e tu. Mua vjen shumë keq. Ke qenë një familje e njohur, por ke arritur me gjendje. Nuk e kuptoj. Të kanë rrethuar spionët. Të kanë rrethuar ata spionët që dëgjojnë në përdritare apo në përdyert në vrimat e qelsave. Që në shehu, që kemi vete që quhet doktor. Ai në kohën e regjimit komunist prishte xhamit e kishat. Sot ka hotele, gjirokastre, kudo. U gjeti parate. Ata të kanë rrethuar o Berisha. Ata njerëz janë pa karakter Berisha. Larg pe atyre Berisha. Jo që s'ke kur për të bërë më. Rri në pension, të kam thënë më përpara. U largove me 2013, rri në pension rahat, do t'ishe i qetë. Po bësh gazi i botës, për në Evropë, për në Shqipëri, por në Amerikë shumë keq për ju. Sepse, po ngatron shumë njerëz, po ngatron familjarët. Parat janë gjendur. Nuk janë parat që t'japi njëri, Berisha, që t'japi njëri $100 nuk jep, a i s'pagon do të qiran, murgiqin, nuk pagon do të dritat. Në Amerikë s'bën do të njëri $100,000 apo $50,000 të pastra në vit tiket. Jo Berisha. Po vete qytet me qytet. Nuk e di në gjendje ke arritur. Shqiptarët kanë humbur durimin. Të gjithë më lajmërojnë. Pelin që qarë pret. Jemi gati të vim në Tiranë për revolt. Jo, nuk ka revolt. Pelin që u ka thënë, që do bëjë qeveri teknike, ka thënë dhe për Kosovën, a i shini që apo bëjë të Kosovë, nuk arrin të zgjedhin kryetarin e parlamentit, sepse po të vjellësh për Amerikën, të gjenë belaja. Se Amerika e qlirovi Kosovën. Amerika po e mban Shqipërinë. Po thuhet në këto gjoja zgjedhje që PD-ja na pas ka futur në NATO. PD-ja na dhen ka pasaporta për Evropë.
Jo. Po të ishte puna për Fatmir Medin, e për PD-n, Shqipëria do ishte e nxirr. I kemi futur ne në NATO, është ushtria amerikane, nuk është NATO, është ushtria amerikane. Të dashur shqiptar, ka ardhur koha e fundit për ju. Ka ardhur durimi atje ku s'ban më. Mbauni shqiptar se do vinë kohët më të bukura. Janë me ditë. Lajmet flasin çdo ditë. Kërkojnë arrestimet. Datën 5 është data e fundit e gjyktares. Në shfati i saj. Ka bërë gabim, duhet të kishte marrë gjyqin më përpara. Ka kaluar 6 muaj. Pra, të dashur shqiptar, ditën e hënë, Partia Shpresa Demokrate, në orën 6:30, pasi të flasun, me 6, dhe më 6:10 e një qerek si tjetë, me 6:30 do dalën të rinjt që kanë mbaruar universitetet në pre-Evropë. Kanë erdhur këtu nga Gjermania, Italia, Franca e nga Amerika. E duan Shqipërinë. Kanë lënë shtëpitë e tyre që i kanë patur për 30 vjetë, dikush edhe ka lidhur atje, kanë erdhur këtu se e duan Shqipërinë të lirë, ashtu siç kam thënë, dua të rinjt intelektualin. Pra, ditën e hënë, në orën 6:30, të dashur shqiptar mos u largoni nga televizoni. Ditën e premte, unë do paraqit ministrat që kemi caktuar. Dhe ne do bëjmë qeveri teknike. Unë i them Edi Ramës, mja, ngarkove autobus nga Tirana dhe i shpje qytet me qytet 20 e ca autobus, edhe makinat i shpje natën me karrike, edhe i mblet ata që shpje ti. Edi, ti e di që vendi jot është Burgu. Ti esh i bindur. Unë kështë dërmend që të mos arrestoshe para se të bëjmë një qeveri teknike. Po do arrestohesh më përpara. Sepse me çdo vend që vete ofendon shqiptarët. Kudo që ke shkuar, s'ke lënë gra, pa përmendur fjalët që si ka as fjalori, zgjidhe gjykundit t'i kërkosh. Po ashtu, dhe Berisha, qytet me qytet, do t'u bëj pensioni $600, do t'u jap tokat. Po mirë më Berisha, a e mban mend tavolinën e 90-s? Me atë programi që erdhi nga sërbët? Me atë 7.500 që i futën në sherr? A e mban mend 97-ën? Nuk e vetëm ti, është grupi i Rami Salis, bëri 97-ën, e Gjinushi që është sot, që kërkon të bëj gjoja, historinë e Shqipërisë, që ishi çoban. A e mban mend piramidat, që i latë shqiptarët pa bukë, ishin të shtëpitë? A e mban mend 97-ën, që janë vrarë mbi 5.000 veta? A e mban mend që desh të hidhet urën e mifolit, që të mos vinte labria, që të bëni luftë jug e veri? Nuk e arrit dot qëllimin. A e mban mend hotomi që u hodh në Vorë, që u vranë fëmijë, edhe sot se kanë gjetur të drejtën ministër i ushtrisë Fatmir Mediu, me 5 klasë shkollë, një copë ignoranti, që u vranë fëmijët e tyre. Dhe gjyki nuk është bërë. Po gjyki do bëhet shumë shpejt. A e mban mend 21 janarin? A e mban mend ambasadorin e Amerikës? Tha burr shteti atë ditë. A e mban mend për Lulin, ylli që ngjitet
Edhe, basi u vranë, 21 janar, Angër Dark me ambasadorin. I njëjti ambasador, ka 3 muaj që ka erdhur, që rri rrugëve të New Yorkut, mori $2 milion dhe kryetari i bashkisë të Tiranës. Erdhi me gjithë zonjën, nuk po e nxjerr fotografi sot, i kemi të gjitha, si erdhi, si mori parat. A ishte ndjekje. A mbani mend dashur bashkëdhetar shqiptar që kanë thënë do arrestojnë 4 ambasador? Po, është e vërtetë. Pavarësisht se ç'bën. Po menduan se ne, që jemi në Amerikë, i kishim mbyllu syt. Jo, ne shikomi. Vinë këtu për të marrë para. Edhe ku qilluan? Të 4 kinezë. Amerika, të dashur bashkëdhetar, nuk pyet, po mori $100 të ve para gjyqit. Edhe ku? Të vjedhën në tokën e shqiponjave, që ka 100 vjetë që është bërë plani i Shqipërisë me kufin natyrore. Pra, ka kaluar disa muaj që duhesh e bërë. Plani gjithmonë bëhet për 100 vjetë. Lufta e tretë e hidhur është për Evropën, po jo për Gjermaninë, jo për Austrinë, po për Francën, Englezët dhe për të tjerët. Pra, të dashur bashkëdhetar, rini qetë, nuk ka zgjedhje, po ka arrestime, ka burgime, ka konfiskime, gjithë pasuritë që janë në tokën shqiptare, janë të shqiptarëve. Pavarësisht se thonë, vinë nga India, vinë nga Pakistani, vinë të zinj, vinë të bardhë, këtu ka vetëm shqiptarë. Shqiptarët janë të aftë, unë po i shoh për ditë që po vinë nga të gjithë Evropa, po kthehen në tokën e tyre. Të kthehen në shqiponjat, fëmijët që janë shpërndarë të gjithë botën, e kanë fjalën për fëmijët e shqiponjave, do vinë përsëri në Shqipëri. Kurse këta që kanë vjedhur, kanë vrarë, çfarë s'kanë bërë në këtë botë, dhe mendojnë, bëjmë plane në Elbasan, bëjmë plane në Tiranë, bëjmë plane në Labri, ku t'i shpjen parat, t'i fshejnë, ne i dim, gjithë planet tuaj. Ashtu si u bë plani o drejtori i policisë të Tiranës, me Rumbullakun, për ato $1 milion, $3 milion, iku Rumbullaku, që ishte një familje e ndershme, ishte drejtori i policisë, iku dhe nuk u bë bashkëpunëtori i 3 milionëve që u kapnë. Ne i dim gjithë. Drejtori i policisë dëgjoj këtu me vëmendje. Të kam thënë përpara je i ri. Ka rritur aty ku s'mban mend. Po këputet peri i holl. Mos merr asnjë urdhër nga Dirama, apo nga PD-ja, apo nga PS-ja janë bashkë. Nëse ti do të jetosh e do familjen, që je i ri, mund të jesh nesër përsëri në qeveri, mos merr urdhër. Nëse të thonë beto, si në 97, kur lajmëruan 2 avionet, që sot është kthyer në Shqipëri, lajmëruan që ai të bombardonte Vlorën, Urën, të hirte helmin, tha jo. Edhe ti thua jo, që je shqiptar. Mos dëgjoj urdhat e serbëve, mos dëgjoj urdhat e grekëve, mos dëgjoj urdhat që vjen këto me parti në Greqi dhe kërkojnë greve, u thonë na jepni votat të bëjmë. Unë u thash dhe po them edhe sot, si PD-ja. E PS-ja, që janë motra, anti-shqiptare, jo grekët të thonë, jo serbët të thonë, jo Franca të thotë, jo e do një senator i huaj të thotë, ju rruga i huaj është burgu. Erdhi koha që ju të shkoni në burg, erdhi koha të lini shqiptar të lirë të marrën frymë, të lini shqiptar të jetojnë në tokën e tyre.
Të dashur shqiptar, mos u keq kuptoni, nuk ka më turp, e më ulësi, që disa mendojnë dhe thonë do votojmë. Unë po e them hapur sot, ne e kemi lënë qëllimisht, që thonë do votojmë me 11. Po shëgojmë, vërtet ta shqiptarë kërkojnë të votojnë këto dy partit, që i kanë vrarë për 32 vjetë, që ua kanë hequr fëmijit, që janë nisur me gomona, me vapore, mani me të atë vapore që të regova për dje. Si ishte mbushur, ka mund të gjeni vaporin? A i pat atë vaporin si ishte mbushur, u habit bota me shqiptarë, e pa parë një historinë e kombit shqiptarë. A i vapor, a i shikoni bashkë dashur shqiptarë, janë fëmijë tuaj, që këta sot ka lindur fëmijë, kush e ka 30, kush e ka 35 vjetë, qajnë me lotë në sy, ka lënë tokën e Shqipërisë, a i shini si janë lakurit të gjithë, ikën nga regjimi komunist, nga bolshevikët, po prindrit e tyre kanë rënë më keqë, kanë rënë më lumë tjetër, që nuk kanë bukë të hanë, që nuk i lenë të lirë, të jetojnë, me qindra hyrje në Tiranë janë bosh, nuk i duan që t'i shohin mirë shqiptarët. Pra, këta qili këtu, sot janë nga 60 vjetë, 70 vjetë, që ka 34 vjetë që kanë ikur, i kanë parë me sytë e mi, i ndihmuam në për hotele, në Romë, kudo, Venecia, Napoli, Sicili, kudo. Amerika i pagovi, jo Italia, që thot Edi Rama, ja kemi borç, a Italia në ka borç shumë, në ka shumë për dhenë, sepse shqiptarët tonë janë kudo. Pra, të dashur shqiptarë, prisni fëmijët e këtyre të vinë. Unë e di që ka shumë nëna që nuk e din ku e kanë djalin. Djali i saj dofta ka 2 fëmijë, 3 fëmijë në përbot, janë shpëndarë, deri në kinë kanë majtur shqiptarë. Të dashur shqiptarë, është turpi botës që vini në për këto mbledhjet e 2 partive. Është turpi botës kur u shojnë. Ne u shikojmë fytyrat tuaja janë kudo. Unë i shikoj me mikroskopin fytyrën tuaj, si në PS dhe në PD janë të njëjtit njerëz. I marrën karriket, marrën autobusët natën, i qojnë dhe bin mbledhje. Me ata që i qojnë, të dashur shqiptarë, nuk ka zgjedhje, po ka restime. Mos kini frikë të dashur shqiptarë, se këta nuk janë trima, janë kartona, janë plira, eja njësa më parë, eja në të rinjë se po vinë çdo ditë. Do t'i shgoni të rinjë të ditën e henë, në orin 6:30. Dhe të premten, do të shihni ministrat që do dalën para jush. T'i shgoni, ne u thresëm të vini me, sepse do zgjedhë dhe 3 drejtori. Drejtoria policisë, e byros kombëtare, dhe drejtoria e sekretit të Shqipërisë për kontrollin, jo vetëm Shqipërinë, po gjithë botën. Të dashur shqiptar, miru pafshim, nesër në orën 6. Rrini të qetë, mos dilni jashtë, mos flisni për kafene për këto parti. Urreni se u kanë vrarë 34 vjetë, edhe ujë nuk u lën të pinë. Natën e mirë të dashur bashkëdhetar, shihemi nesër në orën 6.